Sipas burimeve të CNA, në momentin e arrestimit agazit shoqëror nga ish efektivi Ulian Shpataraku, mësohet se ata ndodheshin në të njëjtin automjet në momentin kur u ndaluan nga forcat speciale të policisë së shtetit. Në vitin 2023, ish shefi seksionit të trafiqeve të paligjshme dhe narkotikëve në Elbasan, Shpataraku u pezullua nga detyra me vendim gjykate në ndyshimet për shpërdorim të tyre, pasi kishte shoqëruar dhe më pas kishte liruar në mënyrë të kundërligjshme një person të shpallur në kërkim, Endrit Filian. Ndërkohë në mars të vitit 2026 ai u pezullua sërish nga detyra si asistent në Departamentin e Teknologjisë së Informacionit për shkak të mosparaqitjes në punë, me pretendimin se ndiqte studimet master në Akademinë e Sigurisë. Shpataraku u pezullua nga detyra më 4 mars të këtij viti, me urdhër nga drejtori komandorja SOKOA i Policisë së Shtetit, Sokol Bishga. Shkaku i zgarkimit të Shpatarakut ishte mosparaqitje në mënyrë të rregullt në detyrë, ndërsa po ashtu njihej edhe një nga njerëzit më të besuar të ish-drejtorit të Policisë së Shtetit, Ilir Proda. Në fillim të gushtit të këtij viti, policia e Himarës e shpalli në kërkim pasi u konfliktua dhe kanosi me jetë stafin e një hoteli në jug, pasi nuk i pëlqeu shërbimi.